Hej, përshëndetje, unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do të gatuajmë së bashku gjell me lakër, ku do ju tregoj një sekret të vogël si ta bëjmë aq të shijshme sa ta hamë me çapa. Mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles ku ju njoftoni për çdo recetë. Kam bler një lakër ka ca ditë sepse më ka shkuar mendja për gjell me lakra, kështu që hajt me çapë. Një sekret i parë që gjitha me lakrat bëhet e mirë është që të kaurdiset mirë lakrat, të kaurdiset mirë shepa. Prandaj si fillim do e bëj të ky tigani i madh, po i shtoj vaj ulliri, do pak vaj bollshëm. Dhe do i shtoj 3 qep mesatare. Kisha i kam ngrirë, nuk ka problem dhe të grihen pak trash. Qepa ka marrë pak ngjyrë, është zbutur pak. Tani do të shtoj më pak se një lukë çaj krip, sepse kripa e ndimon si shepën edhe lakrën që të zbutet mirë. Tani do vazhdoj me hedhjen e lakrës. Tani do fillim të shtojmë lakrën. Ka marrë më shumë se gjysmën e kokës të lakrës. Ishte një lakrë pak e madhe. Por gjithsesi do e shoh. Lakra duhet të shtohet pak nga pak. Dhe vazhdojmë me kaudisin derisa i ulet volumi. Tani po i shtoj erzat, erzat do ja shtoj që në fillim, sepse japin shije lakës, po shtoj pak piper të zi të cilin e bluaj që në fillim e muri, sepse i jep shije lakës, piperin e zi e bluaj të freskët gjithmonë. Unë nuk do i hedh shpejt djegë, sepse do e konsumojnë edhe fëmijët dhe piperi i zi nuk ngrihet ashtu si shpejt i djegës, por nëse ju pëlqen, lakra e ka në recetën e vetë, si me thënë, i shkon shumë pak shpejt djegës. Tani do shtoj 2 lukë çaj, shpejt të kuqë. Vazhdojmë të razojmë dhe do vazhdoj të shtoj pjesën tjetër të lakës, sepse kjo është kaudisur e është ullur volumi. Vazhdojmë e trazojmë dhe ka udisim dheri sa i ullet pak volumi. Këto ka lakra që do pak ko të ka udiset, pra nuk duhet të pusim direkt për të zhije, duhet të bëhet me avullin e vetë. Po i vendos një kapak të masë, sepse këshu zbutet më mirë me avullin e vetë. Shtoj edhe pjesën e fundit të lakrës, pra e kam shtuar pak më shumë se gjysmë kokë lakre. Do e trazoj dhe do vazhdoj përsëri kaudisjen. Pra kaudisja e lakrës është pak e gjatë, sepse duhet që lakra të kaudisit të gjitha dhe të zbutë të disi. Pastaj do vazhdojmë procesin tjetër. Tani po i shtoj erza, disa degza të prunze, një gjete dafine. Unë i pëlqej shumë, por kjo është me dëshirë, nëse nuk i doni mos i shtoni. Tani unë i shtoj edhe hudra, gjithmonë gjerës me lakë, po i shtoj 3 thel hudër. Do vazhdoj të kaudis edhe pak, që t'i ullët volumi. Tani do i shtoj një gjysmë kanaçe me domate. Nga këto që janë që të pa coptuara, kam coptuar pas dhe do i kaudis 5-6 minuta të bashku që edhe lakrat marrë shije në domatet. Domatet më pëlqen shumë tek lakra, sepse japin aftësi, lakra vjen pak e ëmbël bashkë me qepën. Duke i shtuar domatën, bëhet pak e aftët. Do vazhdoj të kaudis edhe pas dhe pastaj do të shtoj mishin. Sa mirë është kaudisur lakra. Dhe tani, do i shtoj një nga këto vegeta që unë i kam bërë vetë në shtëpi, po jo lë linku në recetës këtu lartë, unë nuk përdoret vegeta të blera, nëse nuk i keni pak kryp,
Por do e shihni, sepse pa kripë ja kemi shtuar në fillim gjelës. Këto vegetat nuk kanë shumë kripë këto që i kam bërë vetë. Do të shtojmë mishin e lakrat i kemi shef me mish të thatë, që e marim në tropoj, e bëjmë porosit çdo vit dhe e përdorim kryesisht për këto gjelët e dimrit, por mund të përdorni edhe mish viçi të freskët, thjesht në këto moment të e ka udisni pak, apo çfarë do lloj mishi që ju pëlqen ta bëni me lakrat. Tani sekreti kryesori i gjelës me lakra është shtimi i ujit. Nuk do i shtojmë shumë ujë, as një gotë plot me ujë, gjysëm gotë po i shtoj unë. Nuk do shumë ujë, pasi nëse i shtojmë shumë ujë, nuk bëhet e shishme. Në shtova vetëm pak, tani do i vendos kapakun dhe do e lë të zi në zjarë të nga daltë për të pak të një orë dhe pastaj do i shojmë prapë nëse ka nevojë më shumë. Po i vendos kapakun dhe do i zi këtu, nuk po i kaloj fare në të nxerë, për i lë të kyti gani dhe pas një orë do i shohim. Gjeda është duke zier, do i shtoj edhe vetëm pak ujë, shumë pak, rreth një fixhan kafe. Gjeda vazhdon të zi, ndërkohë unë do i shtoj vetëm 2 lugë gjelle uthull. Trazojmë edhe uthulla bën diçka. Përveç se do i japi shije gjelës, se bën pak sa të anthët edhe më të shishme, edhe nuk lë atë erën e lakrave, që tjetë aq e rëndë kur përhapet në për shtëpi. Taj një jemi fix një orë pasi kemi vën kapakun për të zirë. Kanë shumë pak lëngë, unë i kam shtuar gjithmonë nga pak ujë, por i kam lënë të bënë më shumë me lëngun e vetë. Kjo ishte dhe gjella me lakra, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, kështu njoftoni për çdo recetë të re. Faleminderit që më ndiqni, për çdo like dhe koment pozitiv. Tani dihet botërisht që fëmijët nuk i kanë qejf gjellët në përgjithësi, por unë kam një truk. Ndërkohë që po provoja gjellën, po bëja sa mirë që nga bërë dhe erdhën të dyja. Mami duam edhe ne, provuan dhe sa e mirë. Gocat e mia janë 2 dhe 4 vjeç dhe e pëlqyen edhe ato. Provojeni dhe funksionon.